Po du me thonë që tjera herë mësh me përdorë për të mirën tonde, të lutna, se e the një fjalë që ti nuk e, ti e flet gjuhën sërbishte. Jo. Jo, bravo. E the një fjalë, ndigjom, e the një fjalë, zaje bat. E the. Ajo s'ka lidhjet, më falë. Cëllën fjallë? Po me sënë ke bosh, a bon me lëbohën me folë, po të vrëmë. Cëllën fjallë? Letmi, a Xheneta, si e vetëmja që e përdorë? Të lutë në ndigjom. Da e botë në përdurëm në që kina po, bua i ajo që, që ajo fjallë është përdurët për me bua i gare. Mirë po, për këthimi që asoj fjallë në gjuhë shqipe, është qaq banal, e i fliqë, sa që zbën me përmen. A jemi lajma... Shë, po du me të regu, se, se t, unë e di që ti se din, se me di ti sërbishtën, atër më kishë do kështu ti kështë a thonë, që i rëllope përdurë, po kur se din, ti e keni të tjerë pa. Edhe të kam betë në vesh. Si shpreje e përdurëm në. Sa, nuk është të këtimi që asojna me buhaj gora? Ja. Jo, a? Jo. E po jo, se pas na di.